Kërëtëm me ta, edhe pse plagosët merë shumë plakë, mirë po, përbime e Allah të zërë gjepë, e hapa dere dhe hinë për sliman dhe kështu që i poshtroj edhe i nështrëm këta kufar, këta besimtar të mesele me tërë këdhavi. Dhe kështu që musliman e fitojnë edhe këtë betej dhe ka qenë një për betejave që ka, ka sjetë sukses për musliman dhe gjithashtu vetëm se ja kanë grit autoritetin e Bubekrit radiallahu anhu, nga se kanë ndihmu dinin e Allahut azza wa jall me këtë vendim që kanë marrë për me dërgu Khalid ibn Walid radiallahu anhu për me luftu. Po është ullës të qeket një rast ku Wahshi ibn Harbi radiallahu anhu e vret njeriu më të keq ose njeriu që ka qenë pejgamber i rrejshëm i cili më herët i kishte dhënë Ajri për Amejë s.a.s. Hamza radiallahu anhu. Mirë për Allah azzurujen, ja ka pranë në te umen, pasi që opendu dhe ka hindi sa, kështu që kë me një farë forme, më thonë, e zavëndësën atë gabim të tina, me vrasin e këti njëriut, nga se ka qenë për Amejë rrejshën, dhe ka pretendu një gjë, që ka Allah subhanahu wa ta'ala nuk i ka qush pale, dhe i ka konsideru një pi dhëmbeve, pi padrejcive të mdoja, nëse një rihu për të mdojtë se kisë pi vjesh pale pi Allah dhe ajo në realitet është gënjeshtër. Në këtë bedej, pi kufarve vrahen 10,000, kurse pi muslimanve për asë fërsisht 600 musliman, mirë po ajo shka shme rëndësi muslimant për fundimi e tyne është në gjerë, kurse dhëmbe të tyne janë në zjarët e gjenemit me në ullu bilen. Gjithashtu, përvesh kynet, se që cekin me herët, shumë kabile kanë darë të idinit Allah të zëvëgjet, ashtu edhe populli i Bahrejnit. Dhe më thonë, ata kishin darë të idinit Allah të subhanu vë tala me përjashtim të një shati e cilë e ka një gjelate, ku është shati i pari cilë e falë gjumaja parë në islam pas e që ka është zbritja vahi i Amini sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo ishte një pej merita të Bubekrit radiallahu anhu që të ndihmoj dinin e Allahut subhanahu wa taala dhe t'i kthej njerëzit në dinin e Allahut azza wa jall dhe t'i jepi atyre që e respektojnë dinin e Allahut azza wa jall ashtu sikur që kanë respektuar kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e jo të bëjnë ndryshime kinë se pas vdekjes së tij nuk kanë nevojë që të paguajnë zakati ose të zgjerrin rrugë tjera pas rrugës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu Bubekri radiallahu anhu përveç kësaj vendos që të sulmojnë rëmaket dhe i përket e dërgat Amr ibn al-Asin, mirë po Amr ibn al-Asin radiallahu anhu kur shkon për mi luftu rëmaket e vrejnë se ushtria rëmaka është me një numër të shumë të madhë edhe kërkon dinjë për Bubekrit radiallahu anhu. Atëherë Bubekrit radiallahu anhu i shku në Khalid ibn Walidit i cili kështë qenë në atë moment në Irak duke luftu me persianët dhe i kërkon për ti që të drejtohet në drejtim të shamit për me i luftu robaket, për me i nështrua dhe ata, sepse ata ishin kufi me shtetin islam dhe shdo arpiti rëzik për tyne, me po një kësisht që dhe mi tyne ka shenë që ti nëzirë njerëzit nga adhurimi i njerëzve dhe ti dërgojnë nga adhurimi ndaj Allahot subhanahu wa ta'ala. Në këtë betej, përveç Ebu Bekrit, përveç Khalid ibn Walid, Amr ibn al-As, ishin shumë sahabe që kishin marrë pjesë. Një pëjtyne Abdullah ibn Zubejri, Abdullah ibn Mesudi, Ebu Hurejre, e shumë e shumë sahabe, gjithashtu edhe Ikremet ibn Ebi Gjahin, radiallahu anhum. Kjo ishte betejë e Jarmukut, ku muslimant u balafashu me një ushtri, që kishte shumë herë me shumë se ta ushtarë. Thuë që ushtrija rëpakve parafërsisht i ka pas 120,000, kurse muslimant i bu 27,000 veta. Të regon se një ushtri ose një forcë e pa barabartë, mirë po me ndihmën e Allahut azza wa jall të fitojnë edhe këtë betejë. Ebu Bekri radiallahu anhu i shkruan një letër dhe i thotë, ishtemi ju wa kunu gjundë wahide, i thotë bashkohuni, të bëhuni dhe bëheni një ushtri e vetme që të luftoni armikun tuaj, fa antum ansarullah, nga se ju jeni ndihmësit e Allahut azza wa jall, wallahu yansuru men yansuru, Allahu do të ndihmoj atë që ai e ndihmon Allahun. Është për shkak se është i kërkuar ndaj Allahut azza wa jall. Wa yakhdhuru men yakfuru, se do të ta kushtrojë atë i cili e mohon Allahun azza wa jall. Kështu që muslimanët vetëm forcohen
e ka një moral të lartë në këtë betejë dhe janë përgatitur që të luftojnë kundër kufarëve dhe fitojnë edhe këtë betejë. Edhe kjo ishte një primërita të Ebu Bekrit radiallahu anhu, që tregon se Ebu Bekri radiallahu anhu nuk ka qenë një atij që ka përshkruar rafidit, nuk ka qenë pi atyre që ka lakmuar pozitë, nuk ka qenë pi atyre që ka grabit ose e ka marrë drejtën sipas tyre Alis radiallahu anhu, mirë po ka qenë njeri i drejtë, ka qenë njeri i besnik. Dhe pejgamberi sa sa momentet e vdekjes, para se des ka qenë razi, ka qenë dakord që Ebu Bekri të jetë pas tij. Do kur pas parasysh transmetime se i cekën më herët të gjitha aludohet që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pas një dashuri, respekt dhe shumë ndajti sallallahu alajhi wasallam. Se dhe ka qenë razi që ai të jetë mbas tij në pushtet, ti udhëhesh musliman, gjithashtu dhe sahabët që kanë qenë të atij. Nga se Ebu Bekri radiallahu anhu, kur është bo të bimi në sëfife për në sajde, nuk ka qenë që ka një kalifatin. Për kundrazi, ka kërku që ti të kushtë jetë kalife, mirë po Omer radiallahu anhu, e bo Ubejde të në Gjabrah, e shumë shumë sahabe radiallahu anhu, i kanë nënë besën e Ubejde dhe tërë kanë bo kalife. Mas gjithë aty në fjallëve që i cekën, gjithë aty në haditëve dhe ajetëve, se dhe gjithë ato më dëdhi që kanë do në kohën e ti radiallahu anhu, gjithë ato ndime, ato të mira që i ka po për dinin e Allah të zëvëgjët, a ka kush drejt me thonë që Ebu Bekri radiallahu anhu ka qenë një pi atyne tratarve, ose një pi atyne që ka, ja ka marë drejtën Alis radiallahu anhu, as kush s'ka drejt me thonë. Me preja shtim ata të cilët s'ka një marë në Allah të zëvëgjët, s'ka një marë në Bejamejnë sallallahu alaihi wasallam, foli të janë të tila, ose foli dhe maranë, ku thonë që Ebu Bekri dhe Omeri janë sanemjat e këti umetit, idhujt e këti umetit. Mirë po ata cilët kanë thonë të fjallë, ata jenë njerëzit më të devijum, ata jenë njerëzit që s'kanë imanë në zemrat e tyne, shpirtet e tyne, ata jenë që kanë dalë bidinit Allah të zëvëgjel, e për me arsytu kufrin e shirkën e tyne, e bidatet e tyne folin për Ebu Bekri radiallahu anhu. Thuhet që kur kanë shku me luftohu muslimant në këtë betejë, me kufart, me romat, thuhet që kanë shku romat një shpion të tyne, një vëzhgus të tyne, edhe kër u shku është mahni për musliman, kër e ka pa i badetin e tyne, kër e ka pa adhërimin që e banë Allah të zëvëgjep, kër u këthy të prisi vetë, i ka thonë ati u dhesit, prisi të vetë, mirit të vetë, ka thonë me gjithë të komen, rëhëbenën, bi lejli, o fursenën, bi nëherë, të titun i këm pa se ata ishin njerës për i fitarin në atër, ka pas për qëllim që vetëm i banë adhërim Allah të zëvëgjep, i për ulin Allah subhanahu wa taala. Kurse fursenën bin nëherë, ditën luftojnë, njerës që janë kalas, që nuk e kanë frikën në skuj tjetër, dhe janë trima, thëtë kë prisi i romarve, thëtë nëse është e vërtet, ajo që ka pëthu, le batë në ardi khejnë në ndahë bidhe. Atëherë ma mirë është më rëndësia tokës se sa ajo që është përbitohë. Ka pas për qëllim ma mirë me qenë ndekur, se sa më bëdhë faqu me ta. Nëse ka kuptu, nëse këta njerëz janë të tillë që vetëm i adhurojnë Allahun Azza wa Jall, ajo dhe ditë vetëm luftojnë janë trima, atëherë kush do të ballafaqohet? Mirë po kjo ushtri ka qenë ozume e përgatitur për Ebu Bekrin radiallahu anhu, me ozime, me porositë e tij, me përkrahje çdo afor, me përkrahje morale të ndryshme, ku i ka çdo herë i ka përkrah dhe i ka përkujtuar me ajete, me hadithe, dhe është mundur çdo herë që ata të jenë përgatitur të luftojnë për hir të Allahut subhanahu wa taala, dhe mos jenë prej atyre që luftojnë për dëgjërim sa i binjaje ose kanë frikë për armikun.